Alo, mirëdita. Po, përshëndetje, kush telefonon? Adhurimi telefon. Përshëndetje, Adhurim, nga je? Unë jam prej Gjilanit. Gjilani, shumë aktiv. Po, më vjen mirë. Adhurim, apo më tregon? Urna. Çfarë karakteristika nuk të pëlqen tek partnerja në këtë rast? Po, se është shumë e perfekt. Unë kam qef pak milion senet, pak adin dyqysh ma nonchalant, për shembull. Adin më s'po shumë për shumë sen. Po, dhe adin qysh. Për shembull, gjithçka e ka me minuta, ka qef, për shembull, dhe thotë qërë nesër adhurim kemi me bo këtë punë. Edhe dumi me bo. Unë për shembull, boj plane, po 80% planeve i realizoj 20%, adin me bile harroj, ka nërë qka kumë po, ajo ka qef. Shosht me keqe që sëmë pëlqen për shemë nuk ma përmen një pun që jena marrë besh, në tojca jena marrë besh që kina me bo, unë e kom harrut, kur ka kalu ajo pun, adhurim, ta di shta se bënëm, unë e të thasht një herë ti se bënëm, unë e ma nuk thamë. Okej, okay. Mos është bashkëshortja virgjëresh në horoskop? Jo, ajo është peshore. Peshore, interesant, karakteristike njëjtë e virgjëreshës, ne jemi kështu të përpikta, detaje. Do të thonë po krej ndaj për këtë arsye po fajtuara pak me bashkëshortën tonë. Adhurim apo më tregon? Po, do të thonë edhe ti kundër, a? Adhurim apo më tregon se kur gruaja thot që kemi me bua që to, cila është përgjigja jote? Po. A mundesh me refuzu na era jo? Jo, me refuzu jo, kam çeka dhe ndihmët edhe beson që për ne më shumë i ndihmoj shumë senë të shtëpis. Ai ndihmon gjonat. Po. Ai ndihmon gjonat që ajo është e perfekt. Që ai ndihmon ti të paktën me realizu. Po, besam që po. Bravo. Fatkecish nuk ashtu, ajo është në pun, ajo, ajo sigurisht e kish pohu këtan, e kish vërtetu që për një me, qka të ka mundësi, a dhe qyshë, kur si tham jo, gjithë i tham po, edhe nuk pritaj. Kam qef dhe qyshë, qka të më fatën e marë që duhet më kry që e pun, adin, po, harroj, e qes pëmendis, nuk ashtu që pritaj. A mo aminin një bon? Kur, po, valoj, besam që po, për shambu na e kemi një, tash, në ashtë avrash, me thonë një pastru, se shpis, po një... Një mirë bajtë, se qashtu. Një herë në dy javë vjen. Në me thonë, ne ka ditën e caktume kur vjen. Një javë vjen, një javë nuk vjen. Qatë javën që nuk vjen, na qomi i një mojmë, unë i një mojë grusë, po edhe fëmija, i një mojë që të pun të i bojmë krejtë bashkë. Bravo, zotri. Bravo. Shumir. Cilat pun shpis ki qef mi bu mas shumëte? Okej. Cilat pun shpis ki qef mi bu mas shumëte? Vetë mjafton adhurim. Adhurim, pra zotri adhurim. Po, qashtë. Adhurim, am dëgjove me një pytja? Cilat pun shpis ki qef mi bu mas shumëte që të pëlqenë ty? Edhe pse bashkrejt. Që tash për të kalëzë i kështo. Mi fshi shkallët, pi katit por dhe katin e tret, me qëkjan. Adin kjus është kjo pëmë. Si janë të leta. Adin kjus është kjo pëmë. Abonohë shumë to që pësë mi bo tjera, ta po. Jo, valla, jo, diçka bëj kanere. Që për jau kalëzë një më shërëci. Hajde, hajde. I shala së është të më gugë, se mërvesh gruja. E lishoj fshisën e rrymës, edhe e lo me një ven, edhe ajo veç u shtam, e lo 10 minuta, 15, e nëzire telefoni, që më bëllon 4 minut, gruja ka telefon, edhe veç kanere e livrit, i kështu veç me ndryshu zonin. Vim, adin që kishe jonë të ushi, edhe rëja, petë e nëzire telefoni, i këqyri me sa, gruja, kur të shumë shisën. Shala se mërvesh, shala se mërvesh. Adhurim, falim derit shumë, në knoqe. Falim derit. Ej, falim derit e dhe ju që ma dhe të mundësin. Gjithashtu që për të cili. Ju përshëndes, tash e tutje kom ju për cilën. Gjithmonë. Oke, dhe na të presim. Ej, shumë i po dukni të trijat. Falim derit shumë. Po tash spedi cila, ajo që është vesh trash, ajo mas mirë të po duke, da. O, mo. Ajo në mes. Falim derit shumë. Falim derit, adhurim. Dunk, dunk, ajo mirë. Më pëlqej kjo që ta indim.